Alina në 20 shkurt të vitit 1961 në prekas të komunës të Skënderaj dhe aktualisht mban detyrën e kryetarit të kësaj komune me mandatin e tij të dytë. Dërsa shkollën e mesme ka bërë në Skënderaj, Samir Ushtapu ka studiuar në Fakultetin Filozofisë dhe ka histori të Universitetit Prishtinës. Ndërkohë ai mban titullin General i trupave mbrojtëse të Kosovës dhe ka marrë trajnime të ndryshme për doktrinë dhe udhëheqje ushtarake në kuadër të NATO-s në vitet 1999-2001. Si aktivitetet të veçante të zotit Samir Ushtapu veçohen pjesëmarrës dhe organizator në përgatitjet e përpjekjeve për pavarësinë e Kosovës prej vitit 1991 deri në vitin 1997. Pjesëmarrës dhe udhëheqës së luftës armatosur në kuadër të ushtrisë shërimtare të Kosovës prej vitit 1997 deri në vitin 1999. Këshilli i Bashkisë Vlorë në datë 8 nëntor 2012 i dha zotit Samir Ushtapu titullin qytetar nderi i Vlorës, shoqëruar me motivacionin. Si figurë simbol i përpjekjeve të popullit Kosovës për pavarësi, simbol i heroizmit, shpirtit të lirë, demokratik e intelektual të popullit kosovar dhe një faktor i rëndësishëm në udhëheqjen e luftës armatosur në Kosovë në kuadër të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ftojmë prodhonin e titullit, zotin Xhika dhe kryetaren e Këshillit Bashkiak, zonjën Etjona Hoxha. Do të mboj si nder që ju betë të gjitha tyre trupat e të cilve prehen të mështjelur në këtë kjamur në dhejnë e Kosovës dhe do të arruaj gjithmonë me fanatizm dhe dashurit.